Në gusht të këtij viti u zhduk në mes të burrelit Sandër Lleshi, 21 vjeç. 4 vite më parë i kanë ekzekutuar babain në një atentat mafioz. Më pas i ekzekutuan xhaxhain në derë të shtëpisë, si dhe i zhdukën në të njëjtën formë djalin e xhaxhait. Të gjithë e dinë se kush qëndron pas këtij krimi të shumëfisht, përveç policisë së Sandër Lleshajt. Që të 4 viktimat nuk kanë asnjë faj, por janë eliminuar në shenjë hakmarrjeje për një krim të një të afërmit të tyre në Angli, i cili po vuan dënimin e përjetshëm. Në fillim të gushtit u vra në prez taksisti Abdullah Budlla, po në fillim të gushtit Nihat Xhafera i shpëtoi një atentati të dytë mafioz në Fier. Në 9 gusht 2020 u ekzekutua në një atentat mafioz gjindoi në Vaun e Dejës. Policia vetëm mblodhi gëzhojat. Në 17 gusht 2020 u ekzekutua në Shkodër 23 vjeçari Gledis Kraja. Korriku është mbushur gjithashtu me një seri vrasjesh, ndërkohë që pardje u ekzekutua në makinën e tij Klevis Kaplanin në fshatin Sinaballaj të Rogozhinës. Policia vetëm bëri formalitetet. Dje u hodh në herë në një nga zonat më të populluara të Tiranës, Preng Gjini. Atentati ishte me karakter terrorist, pasi rrezikoi jetën e shumë kalimtarëve të rastit. Ngjarja duhet të parandalohej nga policia pasi konflikti është i njohur dhe e prodhon viktima prej disa vitesh. Po dje, Agron Tanushi vrau kunatën pas një konflikti të gjatë i njohur për policin. Sot një tjetër atentat mafioz tronditi Elbasanin. 3 persona, të cilët si për ironi ishin veshur si polic, ekzekutuan duke pirë kafen e mëngjesit Bujar Çelën, vëllai i Italo Çelës. Sot ministri i Brendshëm Sandër Lleshaj, në vend që të jepte dorëheqjen me urgjencë ose të paktën të shkunte policin, të kërkonte një mbledhje të jashtëzakonshme të parlamentit apo të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, doli dhe u tha shqiptarëve se makina e tij nuk ka kushtuar 100.000 euro, por 49.000 euro. Ministër më sharlatan dhe të papërgjegjshëm, nuk ka njohur historia e shtetit shqiptar. Shqipëria po përjeton një terror si në Palermo, ku krimi ka dalë jashtë kontrollit, ndërsa ministri i Brendshëm thotë se makina e tij ka kushtuar 49.000 euro. O tempora, o mores. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.